Mani Bardh dhe Izi, të pazëvendësueshëm në mjekësim populore. Mani për fatë keq nuk përdoret shumë në kohët moderne. Në fakt, o dy llojet të manave janë përdorur kohë më parë. Ndërsa, dhe sot e kësaj dite mund të shërbejnë për pandalimin e shumë sëmundjeve. Qoftë nëse i përdorni të freskët apo të bëni lëngun prej tyre. Edhe romakët e vjetër i kanë përdorur kundër infeksioneve dhe parazitve të kuq. Frutat e tyre janë përplot me sheqer, fruktozë dhe glukozë, vitamina A, C, K, B1 dhe B2, si dhe shumë minerale dhe fibra. Mani Zi ka shumë vlerë të ulët në kalori, prandaj përdoret dhe në shumë dieta, përmban shumë flavonoide që japin ngjyrën e zezë të dallueshme, ndërsa posedon dhe shumë antioksidues që ndikojnë kundër plakës së hershme. Një nga antioksiduesit e tyre të fort është dhe resveratroli, i cili ul nivelin e lartë të kolesterolit që ndihmon në parandalimin e shumë sëmundjeve. Sidomos kardiovaskulare. Nga ana tjetër, mjekësia kineze këshillon përdorimin e manit të bardhë që ul nivelin e kolesterolit të keqë.